Në një botë të përballur me ndryshimet klimatike, qëndrimi ynë është i vendosur. Drejtimi ynë është i qartë. Prezantimi i Loop 80, një ndryshim i lojës në arkitekturën e qëndrueshme. Loop 80 është ndër të paktat opsione të aluminit të ricikluar të certifikuar në mbarë botën për profilet arkitekturore. Si arritëm ne në këtë kulm? Nëpërmjet investimit strategjik në teknologjinë më të fundit të riciklimit. Ky vendim na bëri të mundur të fitonim OK Recycled certifikim nga TUV Austria, një manifestim i angazhimit tonë për prodhimin e qëndrueshëm të aluminit. Loop 80 është më shumë sesa thjesht një produkt. Është një simbol i përgjegjësisë mjedisore. Zgjedhja e Loop 80 do të thotë që ju keni ndërmarrë një vendim të vetëdijshëm për të ruajtur mjedisin dhe burimet natyrore. Loop 80 nga Alumil. Ne iniciojmë nisma për të mbrojtur planetin tonë për brezat që vijnë.